Problemi i shqiptarëve që jetojnë në tokat e tyre në Jugosllavi nuk është problem i një minoriteti, i ardhur apo i vendosur diku në një zonë vakum, si emigracion ekonomik, as i shkaktuar nga byndja e perandorisë osmane dhe as nga rritja e natyrshme demografike e shqiptarëve, që i shqetëson maltusët e rinj serbëmbëdhenj. Shqiptarët në Jugosllavi përbëjnë një etni, një popull të formuar në shekuj, që ka historinë, gjuhën, kulturën e vet, një popull autokton, të cilin siç dihet e coptuan dhe shkëputën nga mëmdheu i vet fuqitë e mëdha imperialiste